veќе е познато дека одредена количина на овој опасен пестицид. Ташмë është e ditur se sasi e caktuar e këtij pesticidi të rrezikshëm, vite me radhë është e groposur në rrethin e fabrikës dhe paraqet kërcënim për mjedisin jetësor. Republika e Maqedonisë me nënshkrimin e Konventës së Stockholmit në vitin 2004, ku Lindana është shtuar në vitin 2009, është obliguar që të zgjidh këtë problem. Andaj, sa më parë duhet që të dislokojmë veturinat pa pasojë ndaj ambientit dhe qytetarëve. Ambienti pastër dhe i shëndetshëm janë një nga kushtet themelore për jetë cilësore për të gjithë. Ne samo teoretike kako do sega, megjithëse aktivno. Jo vetëm në mënyrë teorike, por në mënyrë aktive, do të përfshihemi në zgjidhjen e këtij problemi. Tashmë për javën e ardhshme, jemi marrë vesh në mënyrë operative të formohen trupat që të jenë komitet drejtues për zgjidhjen e këtij problemi.